një ndër problemet që ka rinia shqiptare që vërejmë ne për ditu nuk flasin. Kjo ndoshta vjen për, nuk e di, arsye... Pse nuk flasin këtu? Nuk flasin sepse ata kërkojnë punë. Kërkojnë dhe thuhet këtu që bëhet me shoqëri, nuk bëhet me zotësi. Puna duhet bëhet me zotësi. Kush është i zoti të futet. Nuk ka dallim e majta e djathtak. Ati ku kam qenë unë, nuk kishte dallim. Se kush fitonte, unë nuk dua të dija fare. Unë isha në punën time, shikoja hallet e mia. Çdo njeri, jo vetëm unë. Unë kam punuar me të zinje, kam punuar me të bardhati, as tonte të ditë njeri se çfarë bëje ti more. A e di ti se kush ishte kryetari i komunës ose bashkisë ose rrethinës ku banoje ti? Si mua nuk e di. Çto a di? Flas në jetën e përditshme, të interesonte që ta dije? Jo. Ishin këto, ishte se këta janë të Lalit, këta janë të Bashës, këta janë... No, s'kishte atje. Atje shkoje e punoje ti as doja të dija fare. Edhe kur vinte koha e votimeve, nëse kisha dëshirë do shkoja. S'kisha nuk ja. Po njeri s'më gjukonte ke puna ma, ç'a bëre ti? Shikonin, ke votuar apo s'ke votuar ti kishte? Jo, më qa flet, janë budallëqe këto. Këtu do rrini derisa të votoni dhe pastaj do largoheni apo do ikni para votimeve? Unë këtu jam e këtu do rri një ca kohë. Shoh sa do rri. Do votoni? Po unë nuk jam regjistruar, po kam dokumenta që nëse do më pranoj me dokumentat e jashtme. Mirë. Të Amerikës. A ke vetë të dëshirë që të... Nga një them se kam, po dhe nga një më intereson shumë. Kush ta mbush syrin nga këta këtu? Ajo që s'te intereson shumë, po pak të intereson. Kush t'intereson më shumë? Me thënë drejtën, unë nuk kam ndonjë interesim, po të them për këta që ka qenë dikur ai Sali Berisha shkollë që vjen. Nuk ka program do me që të eci për para. Ai e pati në dorë dhe nuk diti. Ai thotë që unë do vim për shtetë si punet ati Donald Trumpit. Që po bën Donald po e bën gjullurdi atje pa nga pak. Atje si që thonë të ashti, emisionet e populli që e shof që del gjithmonë në demonstrat atje, gjithë shtetet me radhë, do me thënë është një miks e madhe edhe për atje, po me gjitha të inshallah ma se regulohet. Por që këtu, pa nuk më pëlqen ai, se ai ka qënë dikur. Ai tash e 70 sa vjeç, nga i gjeti ato menda i tani që do rregullit të Shqipëri. E mira është ta marri Breziri. Vetëm ai ka mend. Me që ju jeni banore në SBA, thatë. SBA, Chicago, Illinois. Si e ka pritur Chicago rikthimin e Donald Trumpit? Faktikisht unë nuk kisha atje kur u bën si se unë kam bërë gjithmonë votime atje kur kam qenë. Votimet kam bërë vit, do më një herë 4 vjet që bëhet atje, kam bërë. Po këtë vit nuk kisha se kam ardhur për një hall këtu. Po përgjithësi në fillim e pritën mirë, po tash ka shumë probleme, thon këta. Se qa probleme kanë lind atje, jo shkurtim punësh, jo shkurtim vendesh, tash ti. Se si do rregullohet. Do është si këtu në Shqipëri që kur vjen X politikan do sjelli të vetin. Jo, me ati nuk vjen këto gjërat. Jo. Populli shkon e punon atje ku është puna dërcet. Unë kam detu 27 vjetë, më hoqi njëri. Në mandatin e parë thoshin shumë që Donald Trump bëri shumë për shtetasit Amerikan, por ndihmoi dhe emigrantët. Me thënë drejtën tani që isha unë që ka jam larguar, hynë shumë imigrant në Amerikë. Venezuela, hyri gjithë shteti Venezuelës. Edhe ishte një gjullurdi e madhe në fakt. Sidomos aty ku jetoja në Chicago, njerëzit i që edhe në për rrugët, me çadra, rrinin imigrantët të Venezuela. Edhe kjo hapi një problem të madh në fakt. Ky vendosi që ti heqi tani. A tjetër mund të ketë, jam pa punë, më ku do hanin. Ata dilin lipin në rrugës. Që kur s'kishte Amerika ashtu, faktikisht. U bë një gjë e keqe në fakt, erdhën gjithë populli. Gërjeshin turma në për rrugët rrinin. Sa do ata i vendosën dikur, jo me çadra, jo me kabina, me gjitha, po prap, nuk arritën dot se do. Ishin shumë njerëz. Mbaj ma do në për atje rrugë kur rinja unë, tërë njerëzit në për dyqane rrinin, doni të lipnin të bëni që kur s'kishte Amerika ashtu. Me thënë drejtën, nuk kishte. Po, prishi administrata Biden, thoni? Prishi administrata, por do kështa edhe vëndit ti ndikojti që hapi kufirt Venezuela. Ndikojti edhe kjo për gjullurdira, për të sapet e vëndit vetë, e kupton? Prandaj kjo është shumë keq, ndikoj keq në Amerikë faktikisht kjo. Po, Aj sa mundeni ju, aq
background sa keni, si po duket politika që po bën Trumpi me shtetet e tjera, me Europën, me kontinentet e tjera? Me thënë drejtën, deri diku ai mbron interesat e Amerikës, të vendit vet. Kjo është gjithmonë heq nga ana e vet. Por tani se si duhet dalit, nuk e di. Kjo është fundi. Tani na ngele të themi inshallah na ndihmon edhe ne. Inshallah, po ma mirë mendje Shqipëri nuk e hedhin poshtë. Se Shqipëria është një vend që është pik për të gjithë shtetet e botës, po lese nuk mund Amerika e vlerëson Shqipërinë. Ka dhe Sazanin në Shqipëri që e ka shumë të mirë. Sazanin e dëgjova që e ka marrë dhëndri i Danosë. Kështu është e vërtetë? Po. E kështu që mundet. Prandaj. Hajde më. Të përshëndes, shumë faleminderit. Qofsh mirë. Jeni bërë pishmën që jeni rikthyer në Shqipëri? Jo, unë nuk jam rikthyer, ose ai kam dokumentat, jam me dokumenta me gjithë. Ke ardhur vetëm për pushime? Unë kam ardhur kështu, ikim, vi, nuk e kam problem. Unë jam me dokumenta e me pasaport. Jam okay. A keni menduar që të riktheheni si duket Shqipëria? Edhe mund të kthehem. Shqipëria ka ndryshuar, me thënë drejtën. Krahasim atë që keni lënë, si është? Unë kam ikur në kohën e Sali Berishës në 97. Hapi rrugët ai atë? Po që hapi ai në grafosin. Po, mori vodi parate, firmave, shtëpi ngele, pa shtëpi, pa prokopi, ishim detyruar, do minim një drejtim. Se është e vërtet kjo firma piramidale që realisht qeveria i vodhi apo u ngrit në disa individ? Kush i vodhi? Ai i hapi. Se kush i vodhi i di ai? Ku dim ne gjë? Ai thoshte fluturoni te Gjallica, fluturuan njerëzit te Gjallica, erdhi puna. Ju fluturuat te Gjallica? Po, fisi im gjithë, humbi, komplet. Kështu që në 97-ën jam lëvizur këtu në prill të 97-ës. Ti vetë sa lekë lënë te Gjallica? Unë faktikisht ato që lashi mora. Pas ke qenë me fat? Po, familja ime i la nuk mori. Asnjë gjë. Ka qenë bixhozi hapur. Atje ishte kështu, jo, po një motra ime vajti i ra data për t'i marrë, i mori, tha, po i mbyll dhe një herë unë, atëherë ose tjetër nga familja, të tërmuar, e lanë. Kështu që ishte një katastrofë për të popull, me thënë drejtën. Por që, mirë ky popull që është këtu. Unë e kam Terezi, unë e kam andej vendin tim. Po ti shikosh tuk e njerëz të gëzuar, lëvizin, rini, gjallëri, ju thoni që... Dgjoj, përse janë të gëzuar? A kam punë këta? Pra që kosa vishen mirë, lokalet janë plot. Po qa vishen mirë, se kam pyetur një motor, se kam një motor këtu unë. I them, më qo me një dyqan ku ka gjërat mira. Po thoja, qoj, tha. Ku di se që më thot një dy supermarketa tu. E po mirë, hajde, ku janë? Këto janë? Ja. Ose ven aty të këta që thonë gabi. Ja, kjo ishte veshja e shqiptarit. Ndo një gjë se nuk vishen, po thot, ne s'kemi, thot, prandaj dhe nuk vishemi, thot, të vem të blejmë shtrejnda.